Vesh pak, a e ki kote mikry pika të zak? Se jam të më përcil prej partijës live në emision edhe mi dërgun edhe disa pika këtira kylqe. Pika numër 5, dhe me thonë, se cili mërgjimtor që vjen në pika kofitore në qoft aeroport apo marin, merdor ose pika kofitore gjithandej, dhe ta ketë që helsin e veturës gëllështot, rend të paguar nga qeveria, pro nga përvina në pushtet. Ose që zdo të vënu të edit. Nën pika numër 7, dhe të ketë, se cili mërgjimtor që vjen në diaspor për të gjithër fatin e jetës e tyre, se kur po vinë këtë pëngulen nuk po din që apë morën, dhe të ketë nga një qënë dhe nga një gocë nga qeveria. Po pra, o zëtë një, po të nuk i din të sene. Sot e dosmas dhe të jenë gratis. Për krejt diasporën, hyra në për diskoteka dhe të jetë gratis në për krejt Kosovën vetëm për diasporën. Dhe të bëjmë nga një ID për diasporën që të kenë hyre thomët e letë në për klobe. Dhe të presëm në për pika kofitore ose aeroport me torte dhe me ujë. Mirëse veni bashkë atletarë. Dhe të shkurtojmë rrugën e Zvicrës dhe të bëjmë shumë të letë të kaluashme, do të më thonë do të shkurtojmë rrugën, do të bëjmë shumë shpejt me orë një mërgjimtar i Zvicrës me orë në Kosovë. Qysh, kime shkurtu kolonën? Po normal pra, normal. Hajt, kaldëm qysh e shkurtojnë kolonën, hajt, do shkurtojnë. Shumë letë është aja, shumë letë shkurtuat kolona. Kaldëm qysh. Po, unë kam, o zëtë një, unë kam informata që kje punë, bëhatë shumë shpejt, bëhatë shumë letë. Po qysh, qysh? Alo. Alo. E na jem, qërë besa jem në emision në debat, jem me këtë zokin, me froshin, desha me dvetë që shafruat, be që shkeqe e puna që afruat, Zvicra që më theshë në kofë e par dje që kem të punë, që shafruat, Zvicra me Kosovën, bëhot ma shpej? Me konja ty? Me froshin, me të zokin, e ka mënyot me më qitë keqë pak para media, para shtypit. Ama mu. Fal të zak. Fal të zak. Halo. Me frosher, që abone? Po. Që se ta di shpinë mësë një fillë që ma morë vetë. Ka frosë, që a fa? A të kaldova që afrohet? A të kaldova që është mundësia për të afruar Zvicra me Kosovën, o zëtë një? Në të shkurtojmë kolonat. Po pro. Ta shë vjen vera edhe diaspora jënë vjen Kosovë. Ta shohim kryetarët e partive a ka në e plan konkret për mu taku me njerëzët në për qytetet të ndryshme. Për mu afru me diasporën, na kemi menu një sen shumë të mirë, që si vjetë do të organizojmë turnirin e parë diaspora kunder deputetëve të Kosovës. Pra, turniri do të këtë emrin diaspora shutën, ku do të luim diaspora kunder deputetëve të Kosovës, e dhije që na kemi lojtarë kogjat mirë, kogjat shrajt, veç Paldejkaj na ka kushtu dikon një 53 milion, në fond Paldejkaj edhe Mbappé. Shpirë e zi e këni, po a ke gjuti halën sa një shkollëve pekote të rejtë, veç pse, veç më thejke mu, më ka dosh mu ma shumë se ty kërën po një vogël. Veç më thejke mu, vetën, ti kemë mri ma shumë se frashri. A ke gjuti, kër jenë rrit, e ke gju halën sa një pikotit të rrit. Së më ke shkita, në kom të vita mu qurë. Po ku kënë me boju për të shka për t'ja spurë, kër ti halën tone bre, o azët një, halën tone, e ki shëtu, e ne ke ki pëtësit shkelë, o azët një. E, diçka. Jetëm shti, jetëm detyru me t'i përmend do sene që nuk bën me t'i përmend, se t'i edin fort mirë mos më hynë personalit, po më thonë. Qëfar senet e zakë? Qëfar senet e zakë? Qëfar senet e zakë? Po t'i edin bëllë mirë prej kujt me rogë ti. Kush për përgun ty? Kush për përmer në rogë? Po që t'i faktet? Po që t'i faktet e zakë? Po përme ti qitë faktet? Po që t'i faktet? Po le në përmasho në rogë të zakë? Që t'i faktet? Aje t'u edit me ka një t'u folë? O zotëni, që t'i faktet nuk vazhden që kërë, nga që vëtar, nuk vazhden që kërë jamis janë, paj qitë faktet, o froshet, që t'i faktet? Po nuk po du me ti qitë faktet, se nuk o, me vazhdu emisioni paj qitë faktet, që t'i faktet e zakë? Po s'po ti qitë faktet, që t'i faktet, ndrotem, që t'i faktet e zakë, që t'i faktet e zakë, o ndrotem, o zotëni, nuk për ndrejt të jemë dhe nuk o me vazhdu që kjo emision, po nuk për mani, o m'kin një los, o m'kin një los, të zakë, o m'kin një los, edhe nuk ta ku pos me bërë që ton të zakë, se në rritë me një shpi, i kena nonat mëtra, nuk ta ku pos, që t'i faktet, që t'i faktet për tënë? Po nuk për qësë mërë faktet? Me ta hongë drejqë i shkullën, ta hongë drejqë i të partin të hongë, dhe pasha zëtën, shumë përna kini notën i vetë për dëkës, me bo, mje vetë, ju vetë vendusis, a shkohën, a për dëkën, njejti thuni, se shpirtën e kini zi, paj qitë faktet, nuk vazhdojnë që kemi sen për të dëzak, se më kini e lësë. Dhe dije, veç je një vetë maj masë, nëse ndryshe këshëm folë të zakë. Ndryshe këshëm folë, në ti edhe pasha zëtë nga që për thamë. Nga që për thamë, nuk i morë në mu me kërë sa ndërë. Puna ma. Nuk i morë në mu me kërë të zakë, që 2-3 herë mas emisionit, për mëllimish ku përshet të dira poshtë, ftëftë,
Po dhimë është për të marrë në kerë, sa të nuk kime orë. Dije, dhimna, dije të zakë që kime nesë të vetë kime orë në komë. Në komë të me. Folëm të zakë, folëm të zakë. O, s'pom interesa. Paj që i që të fokëtë nuk vazhden e misionit të zakë. Nuk vazhden e misionit të zakë. Nuk vazhden e misionit të zakë. Aje më normal. Folëm na të zakë. Folëm me nonën tone, folëm me tezën e mesatë. Folëm me tezën sonë tënde. Unë kënjë lësë të zakë, pasha bukën të zakë, unë kënjë lësë. Por pa e dekën të përmena, pra, pa e normal. Ma ke qitë foshën e zezë të zakë, po thëmë. Ma ke qitë foshën e zezë. Nuk e meritojnë e të zakë familja jem, që kena luftu, që kena dhonë gjithë shkazë të zakë, për që të kësëm, ty mumë më një lësë të zakë. Ty mumë më një lësë të zakë. Kurë përënë për ti, kurë përënë për të zakë, kurë përënë për të zakë, kurë përënë për të zakë. Do me thonë, une po mendoj që... 700.000 euro vlira këtë tender. Po këtën, po folë një emision është live, po folë për tender. Po folë për tender, avlo. Nuk e di, do me thonë, po folë për zingjir, këtë do me thonë, nuk e kanë harru zanatin e vjetër, avlo. Kujdes, kujdes, ju lutem shumë diaspore dashur, ka po arreshtoni. Kujdes. Qa kanë me thonë diqka konkretisht për mërgatën militanta tonë në studio? Diaspora jonë e dashur, ju mërgata jonë, mos t'ju mashtron Suedia, mos t'ju mashtron Norvegjia, mos lakmoni në Zvicër, në Gjermani, dhe pëse janë të mira, po, lakmoni në Gjilani, në Ferizaj, në Mushtisht, hej, Gadinja, hej, në Treva tonë, ju lutem shumë, silni fëmijët tuaj të shkollohen këtu, në vatra tona, vatra tuaj të parve tonë, Qështë nëse kriministri jënë, për të me tona, po? Po të me thonë qështë nëse kriministri jënë? Qo për të me thonë? Po, se të zakë, s'po mëj me full qëtë me ty të zakë, valoj, s'po mëj me full. Po të me thonë qështë nëse kriministri jënë të zakë. Vetë këtë, kriministrë që i kënë të shkollu në vezi. Ka me sjellë të shpeti. Kur për të zakë ka me sjellë të shpeti? Për që i kënë në maturë për shkënë? Kur? Po qëfar betore për të zakë, po mëse i kanë atje që se kina me këtë? Qëfar betore për mëse i kanë të zakë? Ha? Ku për me të zakë e poezia tupin a onën ardhën a tupin? Ku për me të? Për e tjetër të zakë që ka pikë të kam që ka të kam ikë? Qëfar që ka pikë e pas kanë të zakë në Norvegji që s'pas kom na që ka pikë kësë? Për e tjetër harabel o harabel kam ca buke kam ca melë? Qëku për e zakë? Ju li vogëllat në qilë duket për që zjallë në pjullë. O të zakë, o të qishë farë poezi bre kemë. Po qysh për të zakë, po për të nëzajnë me guja këtë fjollë me thonë shkëllën e fëmijë Kosovë, testi ti sa kërka heqë të zakë. Testi PISA. Mos më kapë për shkëllë të zakë, mos më kapë për shkëllë e këtë thëmë. A, diçka? Mos më kapë. Nuk kam ma energji, besëm, edhe nuk kam disponim me bisedu me njerës që e kanë zhvatë Kosovën, me njerës të korruptum deri në fëtë. Apo kuptu? O, të hongë shënë thitë, po të qysh bëtë korruptunë të zakë, po të apo shqikën sët të shkurë shkollë dhe dhe është dy jarë të korruptunë e me lypi. Kush? Po që i ka jote të zakë. A mi tha dy jarë, tha se s'pë mjepë, tha bobi, tha s'po kohë, tha për me blitha kiflin në shkollë. Se të dy jarë të korruptunë që po më thumë të korruptunë, ja dhe është për shkollë të zakë, se zegi të cindin e borë në gjepë se ki. Se ki se halot mojnë mishë, edhe halo e vjetë rrymën që 25 vjetë e vjetë rrymën më asë tufte. Halo me asë shiriti të fëtëve vjetë rrymën. A i murë që i kam... Po e murë pro. Pas ka gaburan. Po që ka rrymën, që ka ta rrymën, që ka ta rrymën. Po e vjetë rrymën halon... Kush e vjetë rrymën? Mësë pëtëm i të gjitë zezat të zanë. Kush e vjetë rrymën? Se vesh kam respekt për tezën... A jeti normal që ajeto for? Po shë zërët e vesh kam respekt për tezën të zanë. Se pasha zëtën e madhë, na në gjyëz ishëm dole për... Nalë më ratë gjyështë, a e normal që e të fojë? Ta jo të enole, për ta afrejt të huna ta afrejt. Ta afrejt të huna ta afrejt gjyështin. Të zakë, mosë më thujti muna le gjyështin. Të huna ta afrejt. Të huna ta afrejt. Mosë po majmën. Se pasha zëtën vishë kam respekt për qa tezët shkret. Edhe dua tezët shkret, se për ty në rrështik shumë full. Për ta ha dreqi me kriminicër e me dejojnë e me qka kontëm. Shihemi javën e ardhshme me një tjetër epizod edhe me një tjetër temë se diaspora çështje ndihme edhe nuk patën ndonjë far plani konkret.